po në përse kanë për e du vest e zime të shpia. Po, të zimeve, i duke tragike, mi a gjuk me gjukit kryeministri me ujë. Se po që Alpini ishte shumë të rikullë të ndodhin kësoloj situata dhe kësoloj skena, nështë të shumë të rikullë. Pikrisht është kjo skenë për cilën po flasim, del deputeti Mërgim Lushtaku dhe e gjuan me ujë kryeministin, është i pari që reagon dhe që në zit këtë dunë kuvend është pikrisht zëves kryeministri, profesori, universitar Besnik Bislimi. Pas kësaj edhe ndodhë për lesha mes deputetve. Dhe më thonë, nëzitë si kësaj dhune, në kuvendin e Kosovës është zëvendës kryeministri i Kosovës. Se po thoni që zëvendës kryeministri i Kosovës? Shikone, shikone si e gjunë. Pa, ta të që Mërgim Lushtaku fillon me gjuajtje, me ujtë pasaj, nuk është dojë falë vujtë, është dojë me pri, edhe nuk ka nevoj me mbrojt ministra të Albin Kurtin. O, e ka mbrojtje në afer të ko, e dim të kaluan në kërë u sulmu i sa Mustafa, ministrat asë nuk levizin nga vende. Asë nuk levizin, do shka kërë më të afer të tire, si të që të tire. Po, komisë, se tila për opozitës, nuk ka ndodhë një zëvendëskre minister apo një minister, mi sulmu vetë, mi gjujtë deputetët që shka ndodhë këtë herë. Pa, më ndoni që kjo është vetë mbrojtje, pra, këthim i një sulmi. Nësë është sulmuar edhe prokuroria, po vetëm edhe prokuroria, thiri si në formë të më thonë të sulmuar, si të dhe Mërgim Lushtakun. Ftesa është bo për situatën që ka rjedhë pas asaj veprimit nëzitës të zotit Bislimi. Pas ne patë përleshje, eskaloj si shpërët Albina situata dhe mo dulja është kontrolit, po qdo herë, na po e komentojmë jo si në bazë të drejtësisë, po e komentojmë sepse veprim politikë, situatë politike, me që po zhvillohet edhe në kuvendin e Kosovës. Fillimisht është një skenë përkeqardhje për Kosovën, për arsye se skenat tilla marrin vëmendjen e gjithë medjave ndërkombëtare. Kosova patkesisht kohëve të fundit po jetë prezente në media ndërkombëtare, në opinionin publik ndërkombëtar, për situatat të rona, cilat nuk i kontribojnë për kundrazi, kanë efekt negativ, si kur ato e ushtarve të këforit në veri, ajo i faturohet Kosovës, pavarësisht që i ka ndodhë në veri të Kosovës, sepse ajo pjesë është e jona dhe është e Kosovës, pastaj kjo skenat në parlamentin e Kosovës, por nëse këthejmi tash me komentu politikisht, i bie që është për fatkeqësi edhe më të madhe, sepse për herë të parë, sa do që Kosova është demokraci e re, ka qenë e kujdesme në këtë pikë, asnjëherë pushteti nuk e kanë sulmu opozitën. Sepse në demokracitë liberale, opozita duhet me u trajtu me kujdes nga pushteti, jo vetëm opozita, po media, qoqëria civile, ato nuk e kanë instrumentin e pushtetit, fuqin, si që ka, nuk i ka asë njëni për deputetëve, ka 10 truproje si kryeministri, si zëvendës kryeministri dhe të njashme, pra duhet me qenë kujdeshëm, si demokracia kështu e kërkon. Por, zoti Besnik Bislimi të regojë një sjelje jashtëzakonisht antidemokratike, sjellje autoritare që tregon për tendencë autoritare, sepse është vendimarrës i rëndësishëm dhe është ai nxitës i kryesor. Nëse jo dënimin përmes gjykatës, dënimin e opinionit publik duhet ta merrë zoti Bislimi dhe qeveria Kurti në tërësi. Dhe por këtu fatkeqësia është ajo që thashë, kjo qeveri vazhdimisht po tregon tendencat sjelljes autoritare.